Bashkimi Evropian tërheq vërejtjen se është i gatshëm t'i ashpërsoj masat ndaj Kosovës nëse vazhdohet me hapat të cilat Brukseli cilson të një anshëm dhe të pa koordinuar. Zëdhënësi i BE-s, Peter Stano, ka nënvizuar se institucionet evropiane e kanë bërë të qartë qëndrimin sa i përket mbyllje së degve të postës së Serbisë në Kosovë, por edhe para lajmërimeve të qeverisë së vendit që të hapë për trafik urën mbi lumin Iber. Në vend që të shohim hapa që qojnë në dy përshkallëzim, gjithnjë me shumë kemi veprime të njëanshme dhe hapa që qojnë në përshkallëzim. Prandaj, masat janë ende aty. Ne kemi thënë gjithnjë se masat janë progresive. Ato mund të ashpërsohen ose të zbuten, varësisht nga zhvillimi i situatës. Zëdhënësi Bashkimit Evropian tërhoqi gjithashtu vërejtjen se kërkesat për ndërprerje të këtyre veprimeve nuk vinë vetëm nga Brukseli. Në të vërtetë, gjithë partneret ndërkombëtar të Kosovës po i thonë administratës në Prishtinë që të mos angazhohet në këtë seri hapash, kundërproduktive, negative, të njëanshme e të pakoordinuar. Dhe ne shpresojmë që më në fund ata do ta dëgjojnë mesazhin dhe do të na parandalojnë që të shqyrtojmë çfarë masash tjera ne mund të vendosim nëse situata nuk ndryshon. Shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell në muajin qershor kishte rekomanduar heqjen e masave, të cilat Brukseli i vendosi kundër Kosovës në vitin 2023. Nuk kishte pajtim mes shteteve anëtare të Bashkimit Evropian që ato të hiqen më njëherë, por gradualisht. Mirë po gati 2 muaj më vonë, akoma nuk nisi as heqja graduale këtyre masave dhe të njëjtat vazhdojnë të jenë në fuqi.